Përshëndetje Angels, mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Sot nuk kemi vlog, nuk kam bërë vlog dhe tham të bëjmë një video që në fakt e keni pëlqyer shumë dhe më përpara kur kemi bërë, kështu që tham se mos të përsërisim një video të tillë më që ju pëlqen dhe më që e keni kërkuar kaq shumë. Kështu që ne sot do gjim VIP-a, domethënë un kam përzgjedhur disa VIP-a dhe Agilo me Elin duhet të gjejnë se kush janë këta. Kam fituar, po. Jam munduar të gjej VIP-a që t'i njohin të dy. Ishte pak e vështirë sepse tjerë një Fagilo, tjerë një Feli, janë pak ata që janë, domethënë që t'i njohin të dy. Po gjithsesi, besoj, ju besoj jam e sigurt që i njohin të dy, por jam kurioze nëse do t'i gjejnë dot. Dhe të shohim kush do fitoj. Dhe të shohim nëse Agilo do na zbuloj dhe telat në këtë video. Do arrim të bëjmë Agilun për të qeshur që Eli nuk e di. Ne kemi thënë që kur të arrim 70.000 subscribers Agilu do të rregoj telat. Sa nuk e shikon videot. Prandaj nuk i. Ja, nuk e din, do të thotë kjo pse çka ka ti të rregoj Eli Agilo telat po Eli. Po bash. Fillojmë. Mfal që po shikoj telefonin tim, mfal. Fillojmë Agile. Atëherë. Kam disa meshkuj e disa femra. Nga do një të filloj? Fillon nga cilin dush ti. Nga cilin dua. Ok. Atëherë. Se më sigur që ki vën edhe një që s'pa e them. Edhe? Big Brother. Gracian më një e ka vën një siguri. Do kësera. Ose Argjira. Atëherë. Shikoni. Do e të talaku. Më se shoh. Pritë më së t'ka parë gjë kjo. Po mirë është bez talaku. Po më s'pava si gjë. Se ka këmë këshu me dzjes kjo. E ki privat gjamin. Po. He mu e kile. Kush është? Bez talaku. Po, pa se ma shumë. O Eli. Ha? Nuk është shifet kjo telefon. Nisi ta Agilo. E. Ua, e gjetë, bez kallaku e. Po, dihet. Direkt. Nuk shikë. Dhe këtu para, të ta shikojnë. E gjetë. Po, në më kallë e që shikë. E gjetë, bez kallaku e është. Dihej. Direkt. Mik tani. Atëherë. Ti e kjevë një më këshu e vure, se e po. Prejt një sekundë, se di që do bëjon. U, që do bëjsh ti? Disa pise ke klefi. Êshtë bërë të rëpush të një. Që të e... Asë vëglojmë pak se... Në betë kështu. Atëherë. Roza, e thashë një pari. E gjithë, Agile. E gjithë. E gjithë, Eli. Ka që kolaj, gjeni. Nuk po mërë të fare me nga që të të gjeni, ka që kolaj. Një, një. Ime një, është Roza Lati, po. Familia gjelë gjithë e rozën, e? Normal. Këte tani. Prit, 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 prit. Të zvogloj pak se nuk bet të gjeni gjithë. Okej. Hipster. E gjithë! Seriozisht! E gjithë! Për zotin! E gjithë, Agilo! Nuk po mërë të mendja, se thashtë se mos do fi më shumë të... Nuk ta... Nuk po mërë të mendja kur që do të gjitha Agilo, bravo Agilo. Në fakt, Fipsterin ju këtu në Shqipëri nuk është se e njif. Një është një youtuber grek që unë e shikoj po thuaj se çdo ditë. Dhe... Dhe Eli... Po t'ju këthej kamerën, Eli këtë po shikon të tani. Ju beton që këtë po shikon të tani. Së më mërë të mendja që të vije... Po doja që të vija... Kshu, njërë që të një Okay. Si rekord? Rekord që ta vërshë kolaj. Dhe ti vendosa ti e fotot pa merak. Pse i qeni ka që kolaj? Dy me një për mua. Ua, po baro me dhe ta brem da 2 minuta ve. Dy me një për mua. Bravo, Agil. Bravo, Agil, nuk e prisi a fara asum të vetohem. Që i kja, ima gjerë fito është i lojen. Dhe vetëm në këto në fitoni, se në qalë gjë atjera së fitoni. Me këto me gjithë vipa. Atëherë. Mary. Kur tha Mary? Mary Big Brotherit. Jo. Ilnisa.
Me regjin me ra, normal. Nu është një lisa, pra. Ashtë një lisa. Magila, ke koment ti? Dhe është ajo, ma. Jo, se di, se di. Kush është Magila? Nuk e di. Ka ka bjonde. Heidi! Nuk e di, nuk e di. E the, Ilnisa është. Ilnisa, pra. E Magila, ti tani. Dy-dy. Dy-dy. Po. Ka shkollaj gjeni? Po mi ka di brother të shikojmë shumë. E, po jo mi thë, e kemi më ranë, jo, kjo më bëshë një herë. Jo, fa kështu. Kus të rëgojtë? Nëse tre herë të di. Në pritani. Një sekund. E? Pra. Kus të di është të gjithë në një tani e di. Po pra se ka maru, është të kujton të se në dojë gjeni. Mozik. Romelia. Po bomë, se ka me unë e një. Po ti të shë prapurje ti. Me Ritoni. Ja, ja. Ajë, Romeo, ja. Bravo, Agile. Po e thash unë më para. Jo, se the. Për zullin e thash këthej video në dhe të shikoj që e thash. Qa fut kot. Or, kisho me këthej video. Qa rëmë. A më të ndalë pak? Ta që vizim të të shikosh? E the më gjithë. Po. Se Donaldi, mëj. Ja, të ndalë pak. Jo, thani si s'ka. Ok, e pas ka thën Eli. E taj, reku. 3 me 2. Tani, nuk do t'a gjeni. Nuk do t'a gjeni këtë tani. Ka shikoj? A, Joli, Diona. Jo. Po pëse tu t'jesë zë në rapiku? Kush Dezi? Ti. Seriozisht e ke? Shqipja. Jo. Largoj pa kamerën. Jo. Ash, na e për ndim. Qa ndimet ju jap? Qa? Mua më përqen. Wow! Është femër. Argjira. Jo! Argjira. Jo. Na thuj për qa? Qa profesioni ka? E, ta një po thë, të dojë për pëtë... Këngëtare. Po. Këngëtare? Po. E gjeti Agilo. Do me thënë gjeti që është këngëtare. Këngëtare, kjo... Ka, mo, Agile. Mo, nuk e një po më duke të cika deri, në fakt. Këngëtare. Ja, okej, largoj pak foton se nuk e gjenë. Të regulojmë qikë. Largoj pak foton se nuk e gjenë. Të regulojmë qikë. Që e pak dhej të hunda. Po pra, të regulojë pak foton. Une, a, thonë, këta thonë largoj edhe unë largoj të telefon. Largoj pak foton shumë. Jo, nuk kam qa të regojme. Po ti, ju kam dimuar shumë. Qire kërë në të pejzë jam të të vëhni. A, e cina të të vëhni. Ju thash njerë që është femër. Jo, me ta manj. Ju thash që është këngëtare. Është në Big Brother. Nuk ndjemova, nuk është në Big Brother. Ka qenë në Big Brother. O, tani ja fut kod dhe ti. Kjara. Jo, është këngëtare, Agjele. Nga troa, falë. Unë po ju ndimoj pak si shumë, po ju... Ku ti pëlqen më këngëtare? Agjele, unë po ju ndimoj pak si shumë. Fifi. E? Fifi që rrë për gjata. Është Fifi. Me gjete. E sa ndimova unë? Kuptova unë? Fi, bubë, he! Nga që bërë, unë po ju ndimoj pak si shumë. Po ju ndimoj shumë, unë e shiva bluzën. Shiva bluzën, që Fifi ka këto kostumet në gjitha njërat e kostumet e Saudezës. Ha, Magile, nuk një Fifi, në ke seriosisht. Të rekove bardhë në mom. Të rekove bardhë në pam. Vise bardhë në këshim gjithë në gjithë e si. Na e të rekove. Vise bardhë në pam, tjetër një mam. Bardhi! Kështë të tani? Po! Se mune, kështë të të për shpejt? Hajde. Qyqe qa është Will Smith. E? Will Smith. Jo. Êshtë Kanye West. Jo. Travis Scott. Travis Scott. Êshtë Travis Scott. Vë! Êshtë Travis Scott. Êshtë aji po që përqin. Jënë të vizi. Më falj. Du me thënë, i thëmë 4 titën që gjionë vetëm këte, edhe në mos të gjesh. Pse gjinje? Pse gjinje? Më thosh pari cilë këngëtar të pëlqen edhe më the këte. Jo, më the cilë këngëtar të vejt e kjo video e Instagram. Po, e thosh unë bë këte.
Gezdi. Kësë sa mirë numëron? Gezdi ma të sot. Më shkatroj, shkatrim total. Meri. Po nuk e po, për zotën se pa, po kërë shkovi këshu. Për zotën shkovi këshu. Për zotën shkovi këshu, Elis, para të anëzjerës. Nuk e qeti, mo që të sotë, nuk është Meri. Kjo nuk është Meri, s'ka sa po që të Meri kjo. Qyqa, qyqa. Ashtë e dopë, Meri. Mo së është kotë, luar në violca. Jo, o. Jo, o, mojnë. As nuk më gjanë. Është bjonde. Ua, është ajo e Big Brother. Nuk është Heidi, jo. Jo, jo. Është ajo, është Big Brother. Ajo i ka bjonde shkurë, të rashi që ke pas t'i flokë. Dea. Jo, po. Nuk është, jo, nuk është. Sara për Lami. Jo. është bjonde, moj. Ska se, e kurse një mundim. E një fni të dy. E një fni shumë mirë. Olta? Jo. Është bjonde, ha? Duket. Më falë, të vetëm buzët po të regonë. Më të regosh vetëm atë sytë. O, po të të regojnë që fotën, thoi ti më. Të regojnë që të unda. Ha, dori për ndryshë, më falë, po qallën që është i qeni në përdu. Ashtë këngëtare. Ka bërës. Jo, nuk është këngëtare, jo. Kjara. Po mund tjetë, lidhur me këngëtare. Ose, apo jo ndimoj si shumë, ose më këtë qenë e lidhë. Po ti përgjigjo. Më futën telefona, gjele, që të thonë. Qa djumë kushka ka e lidhë me këngëtarë? Ose kush është Sara Hodë? O, ju kam ndimuar shumë. Êshtë Sara Hodë? Ka dhe fëmi. Po qa djumë kushka fëmi të anë? So, këngëtarë kanë fëmi? Po, të fëmi, po. Nuk është këngëtare, ka qenë e lidhur, ose më sak, e lidhur, jo, s'ka qenë e mbartuar, e lidhur, dhe ka në fëmi bashkë. Sa vjeqë? Êshtë Sara Hoxha, apo jo? Nuk është. Sa vjeqë? Êshtë e vogël. Cinderella. Cinderella, po pëse se te? Te thash, jo më s'ka mundë si të kishtë edhe një greke tjetër. Orkizo me së thë... Po që parë i zure në gojë Cinderella në te? Është modern Cinderella, është dhe kjo greke. Thjesht e vura na që e njohin të dy dhe. Si nga buzë duket ta marrim. Çfarë bëra këtë tjetër dve, këtë tjetër dve. Edhe dëgjoa këta që po flisin për Cinderella. Ashtu më shkatruash 6-2. Po dhe ti tani. As 5 minuta para se të fillonim videon, tani në fund e vura këtë. Na që dëgjova që po flisje për këtë. Ai se tani. Do të më thënë, ta ndihmoj dhe nuk, nuk. Edhe më falni, gjanë kjo me Merin, se ma u qëtruri. Gjanë me Merin, të themi gjanë. Më duen 4 pikë, më duen. Nuk gjanë fare me Merin. Vazhdo tjetërën, se më duen 4 pikë, se zbën më duen. Po, po. Dy. Agele. Beyoncé. Qa? Kush është Beyoncé? Seriozisht nuk njefë kush është Beyoncé. Êshtë femër, a? Femër është normal. Êshtë femër normal. Si të të kushtë të vëndekës? Jo. Êshtë Big Brother? Jo, nuk është fare në Big Brother, se moj që të trurin. Êshtë Eli? Jo. Ti kështë në busë kërë ishte buku? Jo. Êshtë vipe, vipe. Këngëtare? Nuk është këngëtare. Argjira? Jo, nuk është Argjira. Nuk e di që të ka zënë, për për qdo femër ke thënë Argjira. Shkronjen e parë ose të fundit. Megi, po jo. A, është shkronja fundit të kemri. A, Ana. Jo. Kujtë që për qiren Ana? Po nuk e ka Ana fare. Kujtë që për qiren Ana? Luana. Me amaron, na gjele. Luana. Jo. Marina. Për këte isha shumë me sigur që do t'a gjenit, e? O? Po. E parë. E patë! Qa ishte? Për zotën. Për zotën se parë. Sa keqë. Se patë. Patashje. Êshtë greke? Rita Ora. Jo. E shqiptare. Dhe banon në Shqipëri. E shqiptare dhe banon në Shqipëri. Na që tha për Rita Ora, në prandaj po them. Okej, është. Nuk është Rita Ora.
As Dua Lipa, chiar, bani, nuk është Kiara kjo. Nuk është Olta Gjigjari? Jo. Efi? Jo. Jo. Që e dirit e unda? Jo tani. Jo. Bodoj. Oho. E, tani e kupton direkt. Jo, duket se kush është. Është. Agile. Efi. Jo, Agile. Jo. Po, i ngjason. Bona zëmani? Po. Bona zëmani? Po, sigur ka buzë më ndrysh. Ja, po, normal t'i ke thënë gjithë këmëtarët, normal. Atëherë. Kër i ke thënë 7 me 2. My God. Nuk është këmëtarë, është moderatore. Këtë mirë këta, he. I ke përmenë gjithë. Jo. Është mashkullë? Bardhi. Po, ai gjetë. Po më falë, si vure bardhi. Bardhi. E? Ti vure bardhi. Po thash të e harruat. Edhe thash do mendoni që zota theme. Zota vendosme. E gjetë Agile, bravo. Urim, Agile, je njështë. 6-3, he, se ti të këthej. 7. 7-3, të qëjtë pakën. Edhe sa vipa janë? Edhe sa vipa janë? 7. E pritë se ka akoma. Edhe sa pëshmë? Në përmet barazu. Ashtë të mamë? E pritë. Ashtë të i qëtë një? Here go. Sa e shti i buqi. Qëtë pika. Ja, qëtë pika. Se e thash i pari. Ashtë dhe here go vipe. Se tani vetëm në e njofi në Instagram e rëgën dhe në YouTube. Ti kësha për të o zëtë. 7-4. Prit anje. Prit. Atëherë. Meriton. Jo. Jo, se e kam një një përën. Jo. Së është... është... Kësë është meritur me kiqe? Jo. Ne i përshkojnë e fundit. Butrinti. Me nuk e them do të shkrojnë njën se pasaj e gjenë. Ja, në është Butrinti? Jo. Në thuj, diqa e pinim. Nuk është këngëtar. Graciana. Ja. A t'jana s'ka këshu mjekër, me. Out. A s'ka. Jo. Ka mjekër, Graciana, po nuk është Graciana. Kod sa për... Më dhështë e futbolist, mor. Jo, nuk është futbolist. S'ka lidhje farë me futbolin. As me sportin. Jo, nuk ka lidhje me sportin. Qep. Do me thënë, nuk e di ndo është ankon ti të lirë edhe mund të meret, po... E ti që meret me palestrë, nuk meret me sport. Agile, shiko këtu, Agile. Ku di unë kush meret me palestrë? Jo, jo, me, do me thënë, ben palestrë, po jo se... A i që është Big Brother i a i... Nuk është fare në Big Brother, po... Ka rrasë që e ka komentuar Big Brother i. Lu i... Aja... Se di... E shikoni mirë. Ronaldo. Po ti a kupton çfarë është të thënë më? Mund të merret kur ka kshu ko me ndonjë sport me ndonjë gjë. Nuk ka lidhje ashtu. Nuk po se për atë Ronaldo që më ton ti. Sa u atarua? Sa u atarua direkt se kuptova që ka menduar kë. Pritë. O, du të gjeni se zbe. Po, që a gjeni se zbe. Seriozisht. Jo, be pak më këshu. Opa. Prit. Pa be pak më smale dhe pas e gjithë. Prit. Êshtë tu pa, Eli? Êshtë tu pa? Eli, kësë është meritoni, seriozisht. Nuk është meritoni. Po, që a gjeni kësë është, pra? E njëfë shumë mirë ti, Eli, këte. Maluma. Eli njëf personalisht. Jo, Maluma është këngëtar. Agile Niko. Niko. Niko Komani. Po. Ku ta gjeni? Mos ta kuptoni Nikon. Nuk e di, po mua më duk fiksi meritoni fillin nga mjekra. Atëherë. E fundit. E fundit. Qit me 4 plak.
Agele. E agele. Iepi agele, mundoua. Ciao pe lui. Roneila. Roneila Hayati. E gjeti agelo. Duhet të bie. Sa Roneila kemi ne në për Shqipëri? Sa dush. Qa mipe? Njesh, Roneila, po e gjeti agelo. Ta duhesh edhe bie. Roneila. Roneila Hayati. Ok, si kam fituar. Tete. Agelo. Mundova të të ndimoj, kam vend gjitha ta njerës që njef. Hiqti, hiq, ku e ke mendjen? Kam dhe një tjetër të fundit. A kë që ishte fundit? Eshtë, kë vërtet është fundit. Pa të nda bëjt gjash. Mundojem që të të gjej... Agile. A mund të shof pak se nuk e pash fare? Si. Unë. Vos të në kje, bre. Ka pas të rrasë që se ke njëmë sa svetën, vëm të ajë. E gjeti. E gjeti, e gjeti. Mësë me e gjeti, mësë me një vetën, a paskala. E, po të shikoj pak si qa foto ke gjeti. Të fundit që ke bërë sot. Ma bëjnë në i tjetër. Prit. Jam vipe, falem deri. Qyqa, po t'i ke një galerin time. Jo. Po t'ilja, prit. Ma, është tu pa. Në kam tu pa, se kam edhe gjamin. Jo, s'kemi pa. Pritani. Hajde mu, hajde bëmë. Sniva, më farë. E, qa thash? Qa, nuk e di qa që me vuti, me vu mamë vetë, qka që di. Hajde. Agile, më vjen keq po humbe. Hajde, do e mbyllim këtë video. Do të mbyllësht e Agile. Agile kështu si që diti kështu, me dorën këtu dhe shkjo është video përshon. Nuk më pëlqen kështu. Kam e gryke dhe shkjo në bërtas. I dhem dhe gryke të zotris. Êshtë pa të rezina, ka ndërruar sot që erdi dhe bëri video me ne. Ndërovim prezencën në ti, se si fillim, ja, u kujtua që është i smur. Pra Angels, kjo është e video për sot, shpresoj u urojt ju këtë pëlqyer, ne do shihemi në video në radhës. Ju mos harroni të bëni subscribe, sepse kemi thënë që ne këtë video të shkojmë 100.000 subscribers. Mos harroni të bëni like, normal, ku do shkoni ju pa bërë like në këtë video. Ju pëlqen, s'ju pëlqen, një like. Ska shantë! Komentoni që atë doni, shtypni zilën që çdo herë kur postoj video ju ta shikoni të parët, bashkë do shihemi në videon e radhës që urojt jetë nesër. Bashkë me Angel!